kogja adopt kesi kong, si e posh kiden atë, ma mur me anja. Unë menej që Butrinti Miri prej që ka fillu karjerën si këngëtor, asa dhe një kong se ka të mirë. Që kemi njerës nacionales u këthym prap me një tjetër studio session të këtyne recensioneve t'i qui që i bëj për muzik. Te për shumë kong ka ndalë, nuk mujna kërejt me i përfshi, i kum përzil disa, ditëve të fundit që jom publiku prej elitës të stradës. Shkoj me të parën, cila është, okej, okay, Kida, MC Kresha dhe Lyrical Son. Fluturu, u thërke. Kogja adopt kesi kong, si e posh Kidën atë, ma mur me anja. Në kong me të çuditërisht, edhe Lyricali me Kreshën nën performun, sidomos ajo pjesa Milionera, me kerret forta, me dy krena, tatu shqiponja. Po, tekstualisht që kjo është do me thonë një prej pjesve ku shprehet Lyrical Soni, tani vazhdojnë me son të jena bo me fluturu, son të jena bo me fluturu, që e përsërit një 10 herë, për një me është e pahishme me kritiku gjithshka, ma është një tjetër kong e pangushme. Qëto, masi të ngëjsh një herë që ja jep mundësin me këqyrë qka kam bo, e kom shumë të shtirë me kuptu kush është ai që kthehet edhe ngën prap për qef. Qëre, Kresha dorën zamër, po ka reshta interesant, edhe flowin shumë prezenc, me gjithat Lyricalin reptur të vetën, njëjtë në refren të i përdoft, hejni me patë mëre Kreshën të Berati, që pe vetë Berati a beson në teorinë e evolucionit, a që ka bëjë thëtë këpë? Teoria e evolucionit si mas Darwinit. Më falë, a është teoria, a është ligji? Teori është kërë? Jo. Po dhe unë e di që është. Okej. Okay. Po për mi besu di shkohit, të duhet me konë ligjaj, nuk duhet me konë teori. Konga ma e mirë. Pe kërejtve, që ato që ingova dhe ingova këgja shumë, do me thonë që ka jëmë publiku një mujt, dy mujt e fundit, definitivisht, është Edafina Zeqirit me Elgjit Dodën, si mua, u thërka. Këshore, në kontrast me Kidën, sa herë të shëtë që Edafina ka qitë kong, already e di që gjithë qka mundët me kong veç trash jo, nejse, përveç asoj me gjithë gjizin që të mparadojove. Delivery i Dafinës veç është i pakapshëm, definitivisht në gjithë kongë, tepër, tepër, e shtirë është me garu me të. Nejse, edhe Elgje Doda nice, po përshtatët shumë me kongën. Se ti këmë dhonë krejt, mi ke dhonë krejt, a më sot prap vetëm, o zot që qërë që si jam këntar. Si do që ofë, veç është e pa mundër, mos me të pëlqy që ajo melodi e që ajo performancë vokale e Dafinës bashkë me Elgjidin, plus që shpo vazhdan tani? Sima jeti. O, ka gjanaj, se e pe amullin dhe dorë që shë kapa, të urdzu, ja ku më njësë me përmirësu. Si mua, po thejke, a mu kështu t'inglën pak më ndryshe, pak si Sima. Dafina e këni vrejt, e ko që tendencë me morë një shprejhje krejt të rëmdënt edhe me shqiptu krejt ndryshe. Edhe unë absolutisht e du kur e bën qatë sanë. Për qatë amë nej që është shumë mos me dhonë vite, drite, me hiperbolizu lartë krejt e stradës. Dafi. Qa kemi tjetër njëre? Butrinti Miri më i dashni. Unë menej që Butrinti Miri prej që ka fillu karjerën si këngëtor, asë edhe një kongë se ka të mirë. Nejse, ato krejt në fillem me blontin edhe rillin, kemi lyb, dikan si mu. Qëto najse paska. Më i dashni nuk është kurse tjetër veç vazhdimësie e qësaj farlojit muzikës gjysëm talava që u adaptu me da update-a dhe u bote me këtë gjushme për generatën e re në pop kulturë. A di që shumë do këtë Butrinti, verzioni qip, do me thonë, i lirë, verzioni i lirë i limanit. Kur pa dalë në fillem, unë kom pri që kë ka me qenë qyshasht i limani sëtë. Tjetër, dhurata dora, pa mu. A dyhere ka që ashtu thirët ka nga, pa mu. Okej, se kure kum shkrujt, garante kum. Okej, ban. Instrumentali ke kogja najs, bile pak marit mek. Si do që ovë dhurota nuk me nej që o trash, veç nuk më befason as njerë. Pak a shumë e di qka ko me full. Nështë ajo saksisht, po kërësisht e ka kësi përmbojtje limonat të iksteve, që për shambull në qitë kongën e rejë pëthot një vend që e përshkru më mas mire. Sëtë në kapi lemza, e di ka po folj, tani si me të rokë ty tenka kur ma një muzoni.
okej, okay, me të lëshu qatë i mrapa, dikon me të njën së fëndër, nësa jetë të bunë i sanë tjetër, nuk është të të tërhegë vëmendjen për të kesh në i sanë. Tjetër, aspota, veç të trija i pota, okej, okay, që ka shpej meje për sot njerës, nëse ju pëlqej, që ka bëj, ju pëlqej në kontenti jem, shkani bëma një follow në Instagram, ju lutna, bënja një follow nacionale videos në Facebook, follow nacionale office në gjeni në TikTok, nacionale në YouTube, që ka shpej meje.